Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku u takuam sërish në këtë edicion informativ ku në vijim ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Protesta e përditshme qytetare në Tiranë ka hyrë sot në ditën e 49 me mijëra qytetarë që janë mbledhur sërish në shesh për të kërkuar ndryshim politik. Tubimi vijon me të njëjtat kërkesa për largimin e qeverisë dhe krijimin e një situate të re politike në vend, ku organizatorët deklarojnë se lëvizja do të vazhdojë çdo ditë, ndërsa pjesëmarrësit shprehen se nuk do të tërhiqen nga kërkesat e tyre. Protesta qytetare kundër qeverisë dhe klasës politike ka hyrë në ditën e 49 të saj, duke mbledhur sërish mijëra qytetarë në sheshin e kryeqytetit. Pjesëmarrësit u mblodhën në pikën e nisjes së protestës dhe më pas vijuan marshimin drejt godinës së kryeministrisë, ku përcollën mesazhe kundër qeverisjes aktuale dhe kërkesës për ndryshim institucional. Organizatorët deklaruan se pas më shumë se një muaji protestë, pakënaqësia qytetare mbetet e pandryshuar dhe se lëvizja nuk do të ndalet. Sipas tyre, kërkesa kryesore vijon të jetë dorëheqja e kryeministrit Edi Rama dhe largimi i një modeli politik që sipas protestuesve ka prodhuar probleme të vazhdueshme në vend. Edhe gjatë tubimit të sotëm nuk munguan pankartat, sloganet dhe mesazhet drejtuar qeverisë, ndërsa qytetarët të grupmoshave të ndryshme morën pjesë në protestë. Protestuesit ngritën shqetësime për situatën ekonomike, drejtësinë, emigracionin e të rinjve dhe mënyrën e administrimit të vendit, duke kërkuar një përfaqësim më të madh të zërit qytetar në vendimmarrje. Pas 49 ditëve radhazi në shesh, organizatorët këmbëngulin se protesta do të vijojë dhe në ditët e ardhshme duke ftuar qytetarët të bashkohen në tubimin e radhës. Kreu i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka komentuar raportin e Komisionit Europian për shtetin e së drejtës, duke pretenduar se dokumenti përmban kritika të forta ndaj qeverisë shqiptare. Në një bashkëbisedim me qytetarët, ai akuzoi kryeministrin Edi Rama për humbje të besueshmërisë ndërkombëtare dhe kritikoi qëndrimin e qeverisë ndaj deklaratave të një zyrtareje serbe për Kosovën. Berisha u bëri gjithashtu thirrje mbështetësve të Partisë Demokratike që t'i bashkohen protestës qytetare. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka reaguar për raportin e fundit të Komisionit Europian mbi shtetin e së drejtës në Shqipëri, duke deklaruar se gjetjet e tij përbëjnë kritika ndaj mënyrës së qeverisjes së mazhorancës socialiste. Gjatë një bashkëbisedimi online me qytetarët, Berisha u ndal te çështja e ish-zëvendëskryeministres Belinda Balluku, duke pretenduar se zhvillimet rreth saj kanë ndikuar në perceptimin ndërkombëtar për qeverinë shqiptare dhe kryeministrin Edi Rama. Por një raport tjetër që vjen nga Komisioni Europian për shtetin ligjor, mediat e lira, drejtësinë, damkos Edi Ramën dhe regjimin e tij në mënyrën më të fuqishme. Mbrojtjen që ia bëri korrupsionit të Lubi Ballukut me emër, sulmet e paprincipa ndaj organeve të drejtësisë nga Edi Rama, korrupsionin e shfrenuar të policisë së shtetit dhe organeve dhe institucioneve të tjera. Lubi Balluku është bërë tashmë çështje jo vetëm e shqiptarëve, por çështje e Bashkimit Europian. Berisha këmbënguli se zhvlerësimi i euros nuk është tregues që leku është forcuar, por janë paratë e pista të investuara në ndërtim, ato që kanë ndikuar kursin. Pretendoi dje se është shenjë e ekonomisë së fortë, sharlatan dhe qesharak. Po të marrim një vend tjetër që nuk është në sistemin e euros, Norvegjinë, e cila ka vetëm fondin e investimeve mbi një trilion, mbi një trilion fondi i investimeve dhe ka një nga ekonomitë më të fuqishme gjatë 10 viteve të fundit, jo që nuk është vlerësuar, por është zhvlerësuar të paktën 10 deri në 12% të saj. Ka patur raste 16%. Leku, leku shqiptar vlerësohet me 35% si rezultat i vagonave, i kontejnerëve, i, i mikrobuzave, i nëndetëseve, i autobuzave me euro që hyjnë në Shqipëri, narkoeuro që hyjnë në Shqipëri. Kryedemokrati foli edhe për protestat qytetare të zhvilluara për çështjen e Zvërnecit, duke u bërë thirrje simpatizantëve të Partisë Demokratike që t'u bashkohen tubimeve dhe lëvizjes qytetare. Kësaj jave vazhdoi me heroizëm epik protesta rinore qytetare në bulevardin e Tiranës, pavarësisht nga terrori qeveritar i Edi Ramës dhe falangave të tij të krimit ndaj eksponentëve të kësaj proteste dhe pjesëmarrësve të saj. Kryengritja paqësore e rinisë dhe qytetarëve shqiptarë vazhdoi e pamposhtur duke duke siguruar mbështetje të madhe ndërkombëtare, duke shprehur dhe njëherë mbështetjen më të fuqishme për këtë lëvizje, për këtë protestë. të paprecedent që nga vitet 90 në historinë e Shqipërisë, ftoj çdo demokrate e demokrat të marrin pjesë në frymën e saj si qytetar, të bëjnë gjithçka për suksesin e saj. Një tjetër çështje e komentuar nga kreu i demokratëve ishte reagimi i Tiranës zyrtare ndaj deklaratave të ministres serbe Snezhana Paunović, e cila u shpreh se nëse do të ishte në vend të Slobodan Milosheviqit në vitin 1998, do të kishte kryer spastrim etnik në Kosovë. Berisha akuzoi qeverinë shqiptare se nuk ka mbajtur qëndrim të mjaftueshëm ndaj kësaj deklarate dhe e lidhi këtë me marrëdhëniet mes kryeministrit Rama dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Edi Rama dhe zëdhënësi i tij i turpit Ministrinë e Jashtme kanë heshtur si fije e barit dhe jo vetëm heshtur, por Edi Rama deklaroi se nuk mund të përfshihet në histerizma sa herë një çyryk flet këto apo ato. Edi Rama është një skllav, një vasal i Vuçiçit. Ndërkohë, Berisha komentoi edhe ndryshimet në strukturat drejtuese të Partisë Demokratike, duke deklaruar se procesi i ripërtëritjes së partisë nuk është një ndryshim formal, por një transformim i mënyrës së përfaqësimit dhe drejtimit të saj. Deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa ka akuzuar Bashkinë e Sarandës për keqmenaxhim të fondeve publike, duke iu referuar një raporti të Kontrollit të Lartë të Shtetit. Sipas saj, vetëm në një vit auditimi janë konstatuar dëme financiare që arrijnë rreth 1 milion euro. Zhupa deklaroi se opozita do t'i ndjekë këto raste dhe do t'i referojë për hetim në organet e drejtësisë. Deputetja demokrate Ina Zhupa ka ngritur akuza në mënyrën e administrimit të fondeve publike në Bashkinë e Sarandës, duke iu referuar gjetjeve të një raporti të Kontrollit të Lartë të Shtetit. Sipas Zhupës, auditimi ka evidentuar një dëm financiar prej rreth 1 milion eurosh vetëm për periudhën e kontrolluar. Ajo pretendon se bëhet fjalë jo vetëm për një rast të izoluar, por për një mënyrë qeverisjeje që sipas saj dëmton interesin publik. Raporti i fundit i KLSH-së në fakt është aktakuza më e mirë për Bashkinë e Sarandës. Në vetëm një vit të audituar janë rreth një milion euro të abuzuara nga kjo bashki. Qartësisht nuk kemi të bëjmë me një apo me dy zyrtarë të paaftë, por kemi të bëjmë me një model qeverisje, me një model për të zhvatur paranë publike dhe për të keqqeverisur. Të dhënat tregojnë që rreth 633.000 euro janë dëm ekonomik për shkak të mosveprimit të bashkisë. 226.000 euro është dëm ekonomik për shkelje në prokurime. 101.000 euro janë dëm ekonomik për punime të paguara, por në fakt të pakryera. Dhe 117.000 euro janë dëm ekonomik për ahengje, për projekte artistike dhe kulturore të cilat nuk janë bërë sipas prokurimeve. Qartësisht kemi të bëjmë me një bashki që abuzon me taksat e qytetarëve, që i vjedh ato dhe që nuk punon për interesin publik. Ajo kërkoi që përgjegjësit për këtë shkelje të përballen me drejtësinë dhe deklaroi se opozita do të vijojë denoncimet për problematikat në bashkinë bregdetare. Zhupa bëri gjithashtu thirrje qytetarëve të Sarandës që në zgjedhjet e ardhshme vendore të marrin në dorë drejtimin e bashkisë dhe ta vendosin atë në shërbim të interesit publik. Një atentat me armë zjarri tronditi mbrëmjen e së premtes qytetin e Sarandës, ku mbeti i plagosur 40 vjeçari Thimjo Rubati, ku dy persona të maskuar hapën zjarr ndaj tij pranë biznesit që administronte dhe më pas u larguan pa lënë gjurmë. Policia po heton disa pista, ndërsa autorët vijojnë të jenë në kërkim. Një 50 vjeçar mbeti i plagosur pas një atentati me armë zjarri të ndodhur mbrëmjen e së premtes në lagjen numër 4 të Sarandës. Viktima është Thimjo Rubati, i cili u sulmua pranë biznesit të tij nga dy persona të maskuar që lëviznin me një motomjet. Sipas të dhënave paraprake të hetimit, autorët kanë qëlluar disa herë me armë zjarri në drejtim të Rubatit, duke e lënë të plagosur rëndë. Ai u transportua fillimisht në spitalin e Sarandës dhe më pas u dërgua për mjekim të specializuar në Janinë, për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Menjëherë pas ngjarjes policia ngriti postoblloqe dhe ushtroi kontrolle në hyrje-dalje të qytetit, por autorët arritën të largoheshin. Hetuesit dyshojnë se pas atentatit, ata mund të kenë përdorur zonën bregdetare për t'u larguar me një mjet lundrues, megjithëse kjo mbetet një nga pistat që po verifikohet. Grupi hetimor po shqyrton disa motive të mundshme, mes tyre konflikte të mëparshme, larje hesapesh. hapesh dhe mosmarrëveshje që lidhen me çështje pronësie dhe dyshime për falsifikim dokumentash. Sa i përket incidentit të ndodhur një natë më parë, ku djali i Rubatit dhe dy persona të tjerë u përfshinë në një konflikt me oficerin e policisë Mihal Velço, hetuesit kanë bërë me dije se deri në këtë fazë nuk kanë gjetur element që ta lidhin me këtë ngjarje me atentatin. Megjithatë, nuk përjashtohet mundësia që ajo të jetë përdorur për të devijuar hetimet. Thimjo Rubati rezulton person me precedent penal. Ai është arrestuar më herët për vepra të ndryshme penale në Shqipëri, por edhe në Greqi. Sipas të dhënave hetimore, ai ka qenë i përfshirë në çështje që lidhen me trafikun, rrëmbimin dhe më vonë është proceduar edhe për dyshime mbi trafikimin e automjeteve dhe ndryshimin e elementeve identifikuese të tyre. Ndërkohë, policia dhe prokuroria vijojnë hetimet për identifikimin dhe kapjen e autorëve, si dhe për zbardhjen e plotë të motiveve të atentatit. Tre punonjëse të postës shqiptare në Durrës dolën para gjykatës pas denoncimit për një mungesë prej rreth 700.000 eurosh në filialin ku punonin. Gjykata vendosi arrest me burg për drejtoreshën e filialit Elizabeta Mataj, ndërsa dy punonjëset e tjera u lanë në arrest shtëpie. Gjatë seancës palët dhanë versione të ndryshme për përgjegjësinë mbi shumën e zhdukur. Gjykata e Durrësit caktoi masën e sigurisë për tre punonjësit e postës shqiptare, të dyshuar për përvetësimin e një shume prej rreth 700.000 eurosh. Pas kërkesës së prokurorisë për masën arrest me burg për të treja, gjyqtari Xhevdet Lika vendosi që drejtoresha e filialit Elisabeta Mataj të qëndrojë në paraburgim, ndërsa për shefin e financës Valbona Hoti Duni dhe arkëtaren Paula Dana u caktua masa e arrestit në shtëpi. Gjatë seancës gjyqësore, prokurori Gazment Frënku paraqiti argumentet e akuzës dhe përmendi ndër të tjera edhe faktin se drejtoresha Mataj frekuentonte kazino. Ky element u ngrit nga organi i akuzës në kuadër të hetimeve mbi gjendjen financiare dhe veprimtarinë e saj. Meta nuk e mohoi se kishte frekuentuar ambiente të tilla, por deklaroi para gjykatës se kjo nuk përbënte shkelje, duke theksuar se ishte një qytetare e lirë dhe nuk kishte ndonjë ndalim ligjor për të lëvizur apo për të frekuentuar ambiente të ndryshme. E pyetur nga gjyqtari se ku kishte përfunduar shuma e konsiderueshme që rezulton e munguar, sipas kallëzimit të postës shqiptare, Elizabeta Mataj është shprehur se nuk kishte dijeni. Ndërkohë, shefja e financës, Valbona Hoti Duni, ka dhënë një tjetër version përpara gjykatës, duke deklaruar se paratë ishin marrë nga drejtoresha Mataj në zyrën e saj. Hetimet për këtë çështje vijojnë për të përcaktuar mënyrën se si ka ndodhur mungesa e fondeve, përgjegjësitë e secilës prej të dyshuarve dhe destinacioni i shumës së dyshuar të përvetësuar. Policia ka zbardhur ngjarjen e ndodhur pranë ishullit të Sazanit, ku 11 emigrantë të paligjshëm rrezikuan jetën gjatë tentativës për të kaluar drejt Italisë. Autoritetet kanë arrestuar një 43 vjeçar afgan i dyshuar si organizator i transportit, ndërsa vijojnë kërkimet për një bashkëpunëtor shqiptar. Emigrantët u shpëtuan pasi mjeti lundrues pësoi defekt dhe nisi të mbushej me ujë. Policia ka zbardhur dinamikën e ngjarjes së ndodhur një ditë më parë në det pranë ishullit të Sazanit, ku një grup prej 11 emigrantësh nga vendet e treta u përballën me rrezikun e mbytjes gjatë një udhëtimi ilegal drejt Italisë. Në kuadër të hetimeve, uniformat blu kanë identifikuar dhe arrestuar një 43 vjeçar me origjinë nga Afganistani, i dyshuar se kishte organizuar transportin e emigrantëve nga Greqia drejt Shqipërisë dhe më pas drejt brigjeve italiane. Sipas hetimeve paraprake, gomonja ishte marrë në zonën e Semanit në Fier, në një pikë të përcaktuar përmes një lokacioni të dërguar nga një shtetas shqiptar. Ky person ende nuk është identifikuar dhe policia vijon punën për lokalizimin dhe kapjen e tij. Emigrantët me origjinë nga Bangladeshi, Pakistani, Liberia dhe Haiti kishin hipur në mjetin e vogël lundruese me synim kalimin drejt Italisë, por gjatë lundrimit pranë ishullit të Sazanit, gomonja pësoi probleme dhe nisi të merrte ujë, duke rrezikuar jetën e personave që ndodheshin në bord. Në kushtet e emergjencës, emigrantët lanë sinjalin e alarmit SOS, çka solli ndërhyrjen e menjëhershme të policisë kufitare. Efektivët bënë të mundur shpëtimin e të gjithë personave dhe transportimin e tyre në breg të sigurt. Ndërkohë, ndaj emigrantëve është nisur procedim penal për veprën kalimi i paligjshëm i kufirit shtetëror, ndërsa hetimet vijojnë për të zbardhur të gjithë rrjetin e personave të përfshirë në organizimin e këtij transporti. Një konflikt brenda një familjeje ka përfunduar me plagosjen e një 18 vjeçari në Korçë, i cili u godit me thikë në kokë nga njerku i tij pas një debati gjatë një darke familjare. Autori i dyshuar është arrestuar nga policia, ndërsa hetimet vijojnë për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Një 18 vjeçar mbeti i plagosur me thikë mbrëmjen e së premtes në Korçë pas një konflikti me njerkun e tij brenda banesës ku po zhvillohej një darkë familjare. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:55 kur i riu u paraqit në urgjencën e Spitalit Rajonal të Korçës me dëmtime në kokë të shkaktuara nga një mjet prerës. Sipas mjekëve, ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sipas të dhënave paraprake të hetimit, gjatë darkës familjare mes 37 vjeçarit Niko Baka dhe 18 vjeçarit ka nisur një debat i cili më pas ka përshkallëzuar në përplasje fizike. Në banesë përveç autorit të dyshuar dhe të riut, ndodheshin edhe bashkëjetuesja e 37 vjeçarit, xhaxhai i 18 vjeçarit dhe persona të tjerë. Dyshohet se konsumimi i alkoolit ka ndikuar në agravimin e situatës deri në momentin kur 37 vjeçari ka marrë një mjet prerës dhe ka goditur të riun. Pas njoftimit për ngjarjet, shërbimet e policisë ndërhynë duke bërë të mundur identifikimin dhe arrestimin e autorit të dyshuar. Ndërkohë, grupi hetimor vijon punën për të sqaruar dinamikën e plotë të konfliktit dhe rrethanat që çuan në plagosjen e 18 vjeçarit. Një 39 vjeçar nga Kopliku është arrestuar në Malësinë e Madhe pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Madrid. Ai akuzohet nga drejtësia spanjolle për trafikim narkotikësh dhe pjesëmarrje në organizatë kriminale. Autoritetet shqiptare kanë nisur procedurat për ekstradimin e tij drejt Spanjës. Një person i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet spanjolle është arrestuar nga policia shqiptare në zonën e Malësisë së Madhe. Në pranga ka rënë një 39 vjeçar me origjinë nga Kopliku, i cili rezulton me dy identitete dhe ishte shpallur në kërkim nga Interpol Madridi. Arrestimi i tij u krye nga specialistët e sektorit për kërkim dhe strukturat e policisë së Shkodrës pas lokalizimit të vendndodhjes së tij. Sipas të dhënave të autoriteteve, ndaj 39 vjeçarit, gjykata spanjolle kishte vendosur masën e sigurisë arrest me burg me 8 korrik 2026 për dyshimet se ishte përfshirë në veprimtari kriminale që lidhen me trafikun e lëndëve narkotike. Ai akuzohet gjithashtu për pjesëmarrje në një organizatë kriminale me qëllim shpërndarjen dhe tregtimin e substancave narkotike. Pas arrestimit provizor në Shqipëri, Interpol Tirana në bashkëpunim me homologët spanjollë ka nisur procedurat ligjore për ekstradimin e 39 vjeçarit drejt Spanjës, ku do të përballet me akuzat e ngritura ndaj tij. Të nderuar teleshikues, në vijim ju ftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 19 korrik 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme, me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Gjatë orëve të pasdites në relievet malore lindore do të ketë vranësira të lehta kalimtare, por pa reshje domethënëse. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zona të izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me një mot të nxehtë dhe të qëndrueshëm. Temperaturat minimale pritet të zbresin deri në 17 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 37 gradë. Gjatë ditës priten rreth 11 deri në 12 orë me diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veri-perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:17 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:17 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 22 deri në 36 gradë Celsius. Kukës, 19 deri në 33 gradë Celsius. Peshkopi, 18 deri në 31 gradë. Tiranë, 24 deri në 36 gradë. Durrës, 25 deri në 33 gradë. Kavajë, 24 deri në 33 gradë. Elbasan, 23 deri në 36 gradë. Berat, 23 deri në 37 gradë. Korçë, 17 deri në 29 gradë. Vlorë, 25 deri në 33 gradë. Gjirokastër, 19 deri në 31 gradë. Sarandë, 25 deri në 33 gradë. Territori i Kosovës për datën 19 korrik 2026 do të karakterizohet nga një mot pjesërisht i qëndrueshëm me kthjellime dhe alternime vranësirash. Gjatë orëve të pasdites në disa zona malore mund të zhvillohen reshje të izoluara afatshkurtra, ndërsa pjesa më e madhe e territorit do të mbetet pa reshje. Paraditja do të ketë mot kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja sjell shtim të përkohshëm të vranësirave. Temperaturat minimale pritet të zbresin deri në 18 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 32 gradë. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën të jetë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:07 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:16 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 19 deri në 31 gradë Celsius. Podujevë, 18 deri në 30 gradë. Skënderaj, 19 deri në 31 gradë. Pejë, 19 deri në 32 gradë. Prishtinë, 19 deri në 31 gradë. Gjakovë, 20 deri në 32 gradë. Malishevë 20 deri në 32 gradë. Gjilan 19 deri në 31 gradë. Ferizaj 19 deri në 31 gradë. Kaçanik 18 deri në 30 gradë. Suharekë, 20 deri në 32 gradë. Prizren, 20 deri në 32 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme, deri atëherë mirutakofshim.